e frikshme. Tërmeti që goditi Shqipërinë do e shkatronte Stambollin. Gati dy dekada nga tërmeti shkatrimtar që goditi rajonin e Marmaras, banorët e Stambollit janë të ndërgjeshëm se një tjetër tërmet i madh është i pashmangshëm. Por qyteti turk, prej rreth 16 milion banorësh, nuk është i përgatitur për një goditje të tillë. 16 gushtin e vitit 1999, një tërmet me magnitud 7.4 që zjati për 45 sekonda rafshoi pjesë të tëra të qytetit Izmirit. Bilanci ishte tragjik, mbi 18.000 të vdekur, 50.000 të plagosur dhe 300.000 të pastre. 3 muaj më vonë lëkundjet e tokës do të riktheheshin dhunshëm në qytetin Duskes, ku vdiqën rreth 900 vet. Të dy këto episode evidentuan një problem thelbësor i cili u konstatua dhe si një prej shkaqeve për numrin aq të lartë të viktimave, standardin e ulët të ndërtimeve dhe përgatitjen e dobët e ekipeve të emergjencës. Kryeqyteti i dikurshëm i Perandorisë Osmane ka pësuar shumë tërmete gjatë historisë së tij të gjatë. Në 1509-ën, u lëkund aq fort se autoritetet osmane nisën t'i referoheshin ati momenti si apokalipsi vogël, që prej goditjes në Marmara në vitin 1999 është krijuar një njësi e reagimit të shpejt. Autoriteti menaxhimit të fatkeqësive dhe urgjencës, AFAD, janë ngritur spitale që i rezistojnë tërmeteve dhe janë instaluar sisteme për të ndërprerë në kohë linjat e gazit në rast të fatkeqësive të tilla natyrore. Por ekspertët mendojnë se problemi kryesor mbetet fakti që Stambolli ka 10.000 ndërtesa të cilat u ngritën në këmbë shumë shpejt gjatë bumit të ndërtimit të dekadave të fundit, pa ose me shumë pak mbikëqyrje regulatore. Tërmeti 1999-ës tregoi se sa shumë ndërtesa ishin ndërtuar me një çimento të një cilësie shumë të ulët, e përgatitur me rër të papërshtatshme të nxjerr nga deti. Pavarësisht se autoritetet turke këmbgulnin se rregullat janë ashpërsuar shumë këto 20 vitet e fundit. Shembja e një kompleksi banimi, shkurtin e këtij viti që mori 20 jetë njerëzish, ripërtëriu frikën mbi qëndrueshmërinë e infrastrukturës së qytetit.